moshën e mrekullueshme të burrit. Atë, po sikur ti isha dhe jo 15 njëri, nuk do të ishte këtë. Tani po talleni me mua? Se është djali për ta them plak i përkushtuar, domethënë. Kështu që më dha një mbështetje të tillë që edhe nga në kuptimin e trajtimit regjisoral të spektaklit, ai më ka mbështetur, nuk ka qenë kur problem. Kur e ka parë ambasadoria franceze shfaqje në premierë, tha Molieri duhet ta dinte që paska patur një arpagon në Korçë. Do të thotë që është një nga arpagonët më të mirë në të gjitha realizimet botërore. Më është dukur kështu, kur më dha në fillim. Se kur isha ndaj nga fushë e Korçës, edhe Molieri ishte në majtë të Moravës. E më thoshe, hajde, hajde, avash. Edhe unë zvarë të vinja dreti, ishte vështirë me të vërtet për... Po, është një rol me të vërtet të përri. Mua më ka hirë një gjakë, edhe jam munduar këta justifikoj. Zënjush, këtu të them të drejtën po ndodhë diçka që s'ma merë të mëndja ku. Edhe i matë më çuditi mjaftë kur më tregoj qëllimin e ti. Të njëjtën gjë më të thoja edhe unë. Duket se ngjitja në skenë e qendrës ka nisur thjesht si një dëshirë kurioze, por që është ndërruar shpejt në objektiv. Regjisori i njohur, Dhimitër Orgocka, është promotori i kësaj ngjarjeje të pazakontë në historinë e artit teatror në Shqipëri. Si miq të vjetër dhe mohikanët e fundit të një brezi të artë të trupës korçare, dhe jo vetëm, protagonistët kanë diskutuar gjatë para se ta ndërmernin edhe një hap të tillë. Kjo ka nisur si një bisedë rrugësh, si thuash, duke shtrënguar dorën me Koço Qendrën të dy bashkë që pinim kafe, dhe me që ishte i festivali Koko Festi i komedisë, edhe bëm një fragment kot nga kooperacija me që është komedia. Edhe njerëzit thanë, ua, qenë ka këj kooperacija akoma, do të bënim, thotë, mua, këj, që mendim ke, thotë, si mendon ti, thotë, ko që ti ymë kësaj vale, më bon, ty si të kam, i thashë, më njerë më mirë. Mbas një 10 ditësh bisedash kështu duke pirë kafe, më në fund, i dham karar, do ta fillojmë, tham ta vëmë kooperacje. Dhe kështu u nisëm nga një dëshirë momentale, si thuash, edhe, por unë kam patur besim, se kjo është e treta herë që e rivëmë kooperacje. Dhe kemi vërë njërë vitën për para, pasaj nga viti 2003-in, edhe kjo është e treta herë që u angazhuam për ta vëmë kooperacje. Sigurisht, çfaqjet e tjera nga ky variant kanë ndryshime, sepse kemi sjellë më në kohë paksa, sepse mund mendoj që çdo çfaqe bile dhe në çdo qytet nuk duhet vetë një lloj. Jo më në periudha të ndryshme njerëzit duke tatuar pulsin edhe spektatorëve si janë, e zgjithme që edhe në zgjidhje dekorative e pasuruam edhe me koreografi, e pasuruam edhe në mizansena. Do me thënë, na duket nga njerë si krijuam një kooperacë të ri, do me thënë. Edhe me duket si në këtë mes kemi bërë një punë të mirë, do me thënë. Sepse kras Koçës edhe i nuk është si në variantet e tjera që kemi trajtuar kooperacin, ne kemi bërë më dinamik edhe pak më ekspresiv, do me thënë, në trajtimi mizansenal. Por do të thesha që më ka letësuar puna me Koçën, sepse e i ka një kujtesë vërtet për të admiruar. Do të thesha, me superlativa mund të themi këtë gjë, sepse i la 92 vjetët, do me thënë. Dhe është një gjë, është një, vërtet është një, për të marë shembul, për kushtimi edhe këmëngulja, kur thonë nga njerë që këmëngulja është talent, në këtë mes do thesha që a i ka qenë kaq këmëngulës në punë, sa e kisha shpesher shembul dhe për më të rinjtë. Ishte një çudi e madhe. Jo vetëm që na ka dhënë kënaqësi, por na ka treguar se sa përpara mund të ecësh dhe sa rezultat mund të kesh nëse ke pasion të madh për diçka. Ai ishte tepër energjik, ai ishte përveç pasionit shumë i talentuar. Ne kemi parë gjithmonë Koçën dhe dim që ai është një nga aktorët më organik, më të natyrshëm. Po na mësoi që ky organiciteti të nxjerr në dritë dhe të çon atje ku duhet, dhe publiku të do, të duar të roket, të pëlqen, qesh me ty, aktron me ty edhe publiku. Koço ka qenë i palodhur në punë, ajo që na çuditi ishte që tekstin e kishte të tërin në mend, në kokë, vinte me infletore të vogël ku mbante ato shënimet e tij më të domosdoshme dhe na ka kënaqur shumë. Ndërkohë që ne me shumë vështirësi mësuam tekstin, me shumë vështirësi u adoptuam me lëvizjet skenike, mizansenat tona, me shumë vështirësi arritëm të realizojmë rolet dhe figurat që Koço Qendro prej 40 vjetësh e kanë xhep, domethënë atë figurë.
ajo që pohon aktoria e njohur Zamira Kita, aktualishtë dhe drejtoreshe teatrit të Korçës, është një rekord më vete, jo vetëm nga ana artistike. 92 vjeçari ka qenë shembull për kastën e aktorëve rreth tij, me seriozitetin dhe memorien që ka mposhtur mjegullën e moshës. Një lider në skenë për rreth 2 orë. Sigurisht kemi ka lodhur, është që nga maj i vitit 1978, të shfaqja e pare kësaj komedie, që më kanë besuar të interpretoj këtë rol të vështirë, edhe deri në vitin 2005 është shfaqja e fundit në festivalin botëror në Stambol. I rikthehem tani, është tepër e vështirë, nuk do të harroj, i falënderoj, jam mirë njohës, Dimitri Rgosës ki më ka besuar këtë rol të vështirë. Është një rol tepër i vështirë, unë nuk mund të harroj një porosi të regizorit tonë të madhë, Sokrat Mios. Ky rol, tha, nuk bëhet pa dërsitu. Ky rol, tha, është tepër i vështirë. Ky autor i madh, Molieri, këtë rol, tha, Harpagoni, kjo është një përbindësh i vërtet, i manis për para, tha, është i vlefshëm për të vënë në një tragedi, tha, në një dramë, tha, të vërtet, po ai mjeshtri i madh, tha, i ka vënë në komedi, edhe aktori, tha, aktori, këtë do të lodhë këtë rol, tha, është tepër e vështirë, tha, këtë ta interpretoj dhe t'i bëj njerëzit të keshin, tha, me këtë. Edhe të them të drejtën, kështu e pata. E di se si mund do këtë vetja, po punoja me mishë, me shpirt, dhe këj rol më ka hyrë në gjak, kam hyrë në, ashtu, prandaj, thonë që jam mirë, po arti nuk ka fund. Ka të shka që duhet akuzosh, duhet pakuzosh dhe të mua. Pas i vajza ju e shkërtisë, pa fajshme. A të di forbiru, dhe do të ishte shumë e shqumëtishme. Këdhe vajza ime të kishte kishë në të kri. Me një Harpagonje gjatë, të nisur që gati 4 dekada më parë, Koça Qendro kishë vendosur të mbyllë të gjithë shka në sirtar, që në 2005-ën. Aty ku dukej se merrte fund, karriera e ti prej aktori. Ndoshta pa shkëlqimin e yjeve të mëdhenjë, por gjithsesi, me mjeshtrinë e tipizimit të personazheve që kishë gdhendur në teatr e kinematografi. Por historia e kopracit të ti, një kulm karriere, ishte shkruar të njohë të tjera zhvillime, kur ai po gatitet të mbush shekullin e jetës. Të drejtë në basë festivalit në Stambol, thashi kisha mbyllur të gjitha gjërat, edhe robat të gjitha, këtore, makiazhet komplet, e tha letë mbetër në aty. Mirë po, kur bë festivali komedistu në Korçë, këta ishë menduan këtë bëja një fragment nga ju. Unë thashë, e kam mbyllur karierën time në skenë dhe nuk dua të azgjatë më tepër. U vunë të gjithet, edhe për më tepër, regizori Dimitri Rgosa u bë shka kryesor, tha, duhet ta, a ju u bë shka kjo, edhe bëra një fragment, do t'i u pëlqyë shumë ajo, aj fragment me për komedinë, edhe u vunë të gjithë. Tani, të them drejtën, mosha bëndë sajnë, në këtë moshë, nuk është e lehtë për një 92 vjeçar të interpretojë të mbaja të peshë nga të dy orë në skenë, sepse ai është shtylla kryesore e shfaqjes. I po këta u vunë të gjithë. Thash, nuk po ja prishë. Thash, kam forca për ta. Bërë, e them të drejten, kryesori është regizori, Dimitri Rgosa, ju bësh ka këta regresor, a ju tha bilet
bërë edhe një gest kësu, tha, ma jep fjallën këtë, tha shu po, tha shu do të shpijen, tha në kishtë, të bezosh, tha shu kam fjallë burri, ta jep këtu, po me gjitha të me i kejtë kjeft, ti po vetë edhe në kishtë, ashtë të, ati ku thua të ishe, dhe, ashtë të, dhe, jam munduar, tha, ta justifikoj, edhe them kështu kje, më tepër, skenës korçare, jam boshli, deri në fund, unë jam ati nga i bresë, i aktorëve që nuk kam shkollë për skenën. Mirë po them me bindje që kam mbaruar Akademinë e Skenës Korçare, se këtu kemi patur regjisorë të shkëlqyer, që nga i madhi Sokrat Mio, Piromani, dhe pasojnë si ti i denjë regjisori unë Dimitri Orgoca, e cili, të them të drejtën, ka hyrë me pantallonat shkurtër dhe shplakur, në këtë skenë edhe me merit kam bajtu një pesh të rënda dhe ka justifikuar punën e ti. Kam qenë me të vërtet i befasuar nga ajo përkushtimi këtyre aktorëve të mëdhenjë të skenës sonë korçare, që nga i madhi Vanjel Grabozka, Dimitër Traqa, Aleko Skali, Dhor Korgocka, një sër aktor, Pandi Raidi, Thimi Filipi, qenë me të vërtet aktor të përkushtuar për skenën. Unë jam u mirë njohës nga gjithë këta e në mënyrë të veçantë nga regjisori Piromani, i cili ka qenë me të vërtet idhulli im për skenën. Kopraci është një personazh interpretuar në tre kohë të ndryshme nga Koço Qendro. Kastet janë ndryshuar, por ai që e ka ndjekur në çdo interpretim aktorin është regjisori Orgocka. Edhe vetë tashmë në moshë të avancuar, plot 83 vjeçare, një nga dëshmitarët e rrallë të udhës së teatrit shqiptar, vlerëson maksimalisht interpretimin e mikut të tij. I pyetur për harpagonin më të mirë të sjell nga Qendro në këta gati 40 vjet, ai vlerëson më të fundit. Me cilën duhet të martohem? Po kërë e moshtë, kërë? Ka pa të pësin e vjene e të shëllohë bashkë për mua. E ka gabim? A e di që më duke të arni, sigur është mi mirë i këtë rrathë. Do mënë frika në fillim ka qenë e madhe, për mua si do mësë. Bile dhe të arni e them këshu anë të rëny, kur thonë shumë i disë nesh, provat në fillim i drejtoje nga 2 orë në mëngjes, nga 2 orë në mbasdite, sepse nuk desha që të ndodhesha për para një sforcimi, do me dhe në angazhimin e ti. Mirë po, me kalimin e kohës, edhe aju si kuru përshtat me kërkesat profesionale që shtonte koha jonë sot, dhe u inkludua me njerë shumë bukur në këtë mesë dhe pasaj ne fillon të bëni prova dhe lidhje fillim barim, edhe sa më shumë shkon të koha, që më shumë bindesh edhe aju në besimin e vetë vete, edhe ne të gjithë thonë për shfaqen. Në momentin nuk e kujtoj emër në ti, zotri. Kujto, që këto fjallë do të shkruaj me njërë të artë në gjapë në dhomu së bukë. 92 vjeqë i kalën, edhe është njëtur sërisht në skenë. Një trilli i momentit, apo rilindja një aktori që dëshiron të thyej çdo rekord interpretativ. Protagonistin lë portën hapur. O Zoti ma, më prishmanja, nuk di qëri jam, qëri jam dhe qajta. Dere sa të punoj zemra dhe fuqit, do të mundohem t'i këndroj kësaj skene, t'i ashpërblije atë që më ka dhenë. I mbetem gjithmonë me të në boshli. Unë kam shkrojtur për skenën korçare 5 libra. Edhe them që ata që kanë dhëna këshumë për të skenë, me kanë frimzuar me gjithë mëndë. Unë jam mirë njohë, u prullim me respekt të thellë atë punën që kanë bërë. Edhe nuk do t'i haroj kur. Ideja e Dimitër Orgockës, regjisorit ton të talentuar dhe të palodhur po aq shumë sa Koço, madje më shumë do të thosha sepse nuk ka vit që nuk ka premiera në Korçë, në Maliq, në Fier, në Tiranë, në Maqedoni, Dibër, Bitola, kudo. Dhe mos harroni që po të kemi parasysh moshat e të dy artistëve, ne mbushemi me optimizëm, me gëzim, me vitalitet, edhe ne që nga njerë themi u lodhëm, u asa shumë kemi bërë, ata janë model për punën që bëjnë. Ideja e Orgockës u bë realitet. A i tha ne mund të bëjmë Kopracin. E filluam me një spot për Coco Fest dhe përfunduam në një
kopratës gigantë në një shfaqe që u ndoqë plot, më besoni njerëzit merrin biletë dhe uleshin në shkallë, dhe mezi po presin janarin që të rikthehet përsëri, dhe unë ju siguroj dobi të pamundurin që ne ta kemi në repertor, dhe jo vetëm të festojmë 100 vjetorin e Koçës në skenë, por me vite ne ta kemi në repertor kopratësin. Ju siguroj që ai ka energjinë e dur, edhe Orgoc ka gjithashtu dëshirën, pasionin dhe energjinë, dhe me ata të dy ne çajmë botën. Mbetet ndoshta harpagoni më i veçantë në historinë e vënjeve skenike të pjesës së Molierit, por edhe vital në jetën e përditshme. Nuk është çudi. Ta kemi sërish në role aktorin nga Bregu, për të cilin Korça është një qytet që i dha shumë emocione, dhe në skenën e së cilës nuk do të thotë kur jo për të dhuruar artë.